është knatësi që sonte të jem mesin e juj në këtë ngjarë dhe këtë event me njërin prej partnerëve shumë serioz që ka demonstruar korrektësi dhe shembuj shumë pozitiv në partneritetin që ne kemi pasur gjatë kësaj periudhe kohore. Investimet që unë kam pa edhe në vizitat e mia të shumta nga zyra zvicrane për bashkëpunim, posaçërisht në ndërtimin e serave, në krijimin e plantacioneve të reja dhe fidoneve, janë shembulli pozitiv i njërit prej zinxhirit të mënyrës së funksionimit të bujqësisë së qëndrueshme që është njëra prej objektivave tona në strategji. Gjatë tre viteve të fundit, sektori bujqësisë ka pasur një ndryshim rëndësor në mënyrën e menaxhimit dhe të zhvillimit. Kjo është arritur përmes zbatimit praktikave të qëndrueshme, rritjes investimeve në sektor, si dhe qeverisjen transparente, për shkak se ne jemi ministria që në dy vitet e fundit nga organizatat dhe mediat që e kanë monitoruar procesin dhe punën e Ministrisë së Bujqësisë, ne jemi shpallur si institucioni më transparent në vend. Lidhur me këtë, ne përkrahja e sektorit bujqësisë ka qenë njëri prej dy ose tre sektorëve më me prioritet që trajtuar në nivel të qeverisë, e për këtë duke përfshirë edhe partneritetet ndërkombëtare, po edhe buxhetet në dy programet kryesore të subvencioneve dhe granteve, përkrahja për sektorin e bujqësisë ka shifrat e rreth 300 milion euro. Është shifra mbështetjes financiare, ndërsa rritja mbështetjes përmes programeve tona arrin rritjen deri në 275% për disa prej kulturave bujqësore. Përkrahja kjo e cila ka reflektuar në nivelin e rritjes së pjesëmarrjes në aktivitete bujqësore në 3 vite fundit, për shkak se aktiviteti bujqësor është rritur për 27%. Pas 9 viteve ngecje nga 4 qeveri radhazi, që nuk ishin aprovuar asnjë ligj të vetëm sektorin e bujqësisë, ne kemi arritur që në kuadrin e mandatit tonë qeverisës që të aprovojmë dhe sponsorizojmë 28 ligje. Gjithashtu është shumë e rëndësishme që ky mandat shënon periudhën ku ne për herë të parë kemi draftuar dhe miratuar strategjinë për bujqësinë 2022-2028. Angazhimi ynë për të përmirësuar konkurrencën dhe qëndrueshmërinë e sektorit agroushqimor është kyç për të ardhmen. Dhe rrjedhimisht në strategjinë për zhvillimin e bujqësisë kemi vendosur që qëndrueshmëria të jetë në qendër të objektivave tona, duke vendosur si objektiv strategjik të parë rritjen e konkurrencës në sektorin agroushqimor dhe përmirësimin e efikasitetit dhe qëndrueshmërisë të prodhimit në ferm. Ne jemi të vetëdijshëm që qëndrueshmëria kërkon angazhim edhe një balancë mes prodhimit primar dhe pjesës tjetër agropërpunuese. Për këtë ne vazhdimësi në programet tona kemi parasysh këtë. Kuadër përpjekjeve tona për të përballur sfidat e ndryshimeve klimatike dhe për të promovuar zhvillimin e qëndrueshëm në bujqësi në ministrinë që unë drejtoj, kemi ndërmarrë një sërë marrëveshje konkrete. Kemi investuar në ferma përmes krijimit të depozitave të posaçme të përplehun organik dhe sistemet për prodhimin e energjisë rinovueshme. Mandej po fokusohemi në përmirësimin e sektorit agropërpunimit dhe marketingut, që është një prej elementeve shumë të rëndësishme në plasimin e produkteve në treg. Investimet në këtë drejtim përfshin trajtimin e mbetjeve dhe integrimin e energjisë ripërtërishme në procesin e prodhimit. E së fundi, kemi nisur përgatitje për një mas të re, e cila do të pilotohet në vitin 2026, e ku përfshin investimet në agromjedisin dhe bujqësinë organike, mos kjo që ka për qëllim të promovoj praktikat miqësore ndaj mjedisit. E kështu Kosova po e përfaqëson një model të bujqësisë që është më i përgjithshëm ndaj mjedisit dhe më orientuar drejt rritjes së konkurrencës dhe inovacionit. Si rezultat i mbështetjes për fermerët angazhuar në prodhimtarinë organike, është përkrahja është 5 fishuar. Ndërsa prodhimi organik ka shënuar një rritje në vlerën e eksportit, vitin e kaluar prodhimet organike kapin vlerën e 16.5 milion euro. Si përfaqe të punuara të tokës, si pas Agjensisë për zhvillimin e bujqësisë, që është institucioni që posedon dhënat më të sakta për zhvillimet në sektorin e bujqësisë, ne krahasuar me vitin 2019, kur si përfaqe të punuara ishin 81.517 hektar, në vitin 2023, ne kemi 121.650 hektar, apo një rritje të
prodhimtarisë dhe tokës së punueshme 49.23%. Kjo është përkundër faktit që periudha jonë qeverisë në sektorin e bujqësisë ishte periudha më sfiduese, ku ne u përballëm me efektet e pandemisë COVID-19, krizën energjike, krizën energjetike, inflacionin e importuar, po dhe efektet që kishte agresioni i Rusisë në Ukrainë dhe rritjen e çmimit të inputeve bujqësore deri në 300%. Përveç sektorëve të tjerë, ne kemi krijuar gjatë qeverisës tonë që të rrisëm investimet edhe në sektorin e perimeve, ku organizata ose zyra zviçrane ka lythur një kontribut, sikur se thash fillim, të jetë të çmuar, e rrjedhimisht vetëm në dy programet e fundit, në programin e granteve, ne kemi një kapacitet prej plus 60 hektar sera të ndërtuara në Kosovë. Ndërsa në rast se i referohemi programit të fundit të granteve vitit 2023, vetëm në sektorin e pëmishteve të reja kemi ndërtuar 124 hektar, gjithashtu nëse flasëm për sektorin e manoreve, janë 26.8 hektar të reja të ndërtuara vetëm në programin e fundit. Përmes rritjes të fondit blektoral, duke përfshirë mekanizëm bujqësor, infrastrukturë dhe rritjen e fondit, në programin e fundit jemi duke implementuar 6.3 milionë euro është vlera përkrahjes për sektorin e qumshtit dhe mishit, e ku gjatë kësaj periudhe kohore, fondi blektoral do të rritet për 960 krerë, ngritjet e kapaciteteve prodhuese dhe përpunuese. Kuadrat angazhimeve tona për hartimin e projekt ideve të fondit IPA 2025-2027, si prioritet kemi trajtuar fuqizimin e bujqësisë së qëndrueshme në Kosovë, duke harmonizuar atë me politikat e Bashkimit Evropian, si marrëveshja Gjelbër dhe strategjia Farm to Fork. Pa dyshim që vlerësimi i impaktit të skemave mbështetëse është jetik për garantimin e stabilitetit sektorial. Në këtë drejtim, kemi zhvilluar një platformë inovative për vlerësimin e ndikimit të granteve, e cila do të përmirësoj planifikimin e politikave sektoriale. Ky hap i rëndësishëm u mundësua falë mbështetjes nga zyra zviçrane për bashkëpunim, duke na dhënë një model për menaxhimin e shpenzimeve të paras publike. Zyra Zviçrane për Bashkëpunim vazhdon të demonstroj një partneritet të fuqishëm duke ofruar asistencë teknike dhe mbështetje për ngritjen e kapaciteteve në prodhimin e fidonëve në fidaniste moderne, projekteve për digitalizimin e shërbimeve këshillimore duke mundësuar rritjen e konkurrueshmërisë dhe inovacionit në këtë sektor. E në funksion të kësaj, ne jemi tashmë në fazën finale të ligjit, aprovimit të ligjit për shërbime këshillimore që do të jetë një mbështetje tjetër shumë e rëndësishme në ofrimin e shërbimeve këshillimore për fermert. Në fund, ju ftoj të gjithëve që së bashku të punojmë për të krijuar një të ardhme ku bujqësia bashkëjeton në harmoni me natyrën dhe ekosistemin. Ju faleminderit. It is a pleasure to address you today as we reaffirm agriculture's role not just in Kosovo's economy, but in its transformation. Agriculture is a strategic sector that connects Kosovo to global sustainability efforts and strengthens our political and economic partnerships. Progresses are built on cooperation between farmers, businesses, public institutions, and international allies, like Switzerland. Achievements of organizations like, for example, Organica, that we addressed in a recent event, are not just technical achievements. They are political bridges that align Kosovo with European and global standards. The National Development Strategy 2030 reflects Kosovo's commitment to building a green, competitive economy. But achieving this goal requires more than good intentions. It demands data-based decision-making. Sustainable agriculture must rely on evidence-driven policies that ensure effective investment, monitor outcomes, and enable Kosovo to adapt swiftly to environmental and market challenges. In doing so,
Kosovo will not only align with international standards, but become a leader in responsible governance. Kosovo's future depends on deepening cooperation across sectors and borders. Strategic investment and partnerships are not just economic tools. They are political imperatives to create green jobs, enhance our global standing, and ensure long-term growth. Together, through cooperation and data-driven action, we can secure Kosovo's place on the global stage and advance toward a sustainable, prosperous future. I want to thank you all here, farmers, businesses, public institutions, you, Mr. Minister, international allies, as well as our PPSC projects team, for your commitment on this endeavor, and wish you all the best in this continued cooperation. Thank you very much.